system, as well as dozens of hotspots or other. Kryetari i Kontrollit të Lartë të Shtetit Bujar Leskaj ka bërë publik rezultatin e auditimit dyvjeçar në sektorin e mjedisit. Nga gjetjet rezulton se ka pamjaftueshmëri të veprimit nga ana e qeverisë, ndërsa shkatërrimi i mjedisit në Shqipëri mund të kthehet në një rrezik serioz për jetën e qytetarëve shqiptar, por edhe për integrimin e vendit në BE. Ne kemi konkluduar nga ky auditim se shkatërrimi i parqeve natyrore, ndotja e ujrave të lumenjve dhe deteve, ndotja e tokës, zhdukja e pyjeve dhe zhdukja e shpejtë e biodiversitetit dhe ekosistemeve mund të jenë të pakthyeshme nëse vazhdohet me ritmin aktual dhe mund të rezultojë në një rrezik serioz për jetën e qytetarëve shqiptar në terma afatgjat, si dhe një pengesë në integrimin e suksesshëm të Shqipërisë në strukturat europiane. Përsa i përket trajtimit të mbetjeve në vend, Kontrolli i Lartë i Shtetit konstaton se ka përmirësime minimale, e madje shpeshherë edhe përkeqësim. Konstatuam se, megjithëse nga ana strukturore, mjedisi në Shqipëri ka institucione të mirë organizuara, kemi me 10 hotspot-e, vende me ndotje të lartë, të dokumentuara dhe të padokumentuara, të trashëguar nga sistemi diktatorial i mëparshëm, si dhe me 10 vende hotspot-e, vende me ndotje të lartë apo probleme të tjera mjedisore të krijuara nga industritë ndotëse këto 20 vitet e fundit. Këto të dhëna u prezantuan në një aktivitet me tema auditimi mjedisor, në të cilin morën pjesë përfaqësues nga 27 institucione auditi nga një sër vendesh.